Përshëndetje, përshëndetje dashurmiq, takohemi së bashku këtë mesditë, jemi me pajgjurëm këtu në Report TV, ku mesditën e sotme do të cilim historinë një 39 vjeçari nga Tepelena, ai quhet Alex Seka dashurmiq, dhe ka humbur çdo lloj kontakti me tre fëmijët e tij, si dhe me bashkëshorten, që prej korrikut të vitit 2015. 39 vjeçari përfundoi pas hekurave dhe një vit kur ai ka qenë izoluar në burg, bashkëshortja ka shkuar dhe ka vizituar së bashku me fëmijët dhe më pas ajo është larguar së bashku me fëmijët dhe babai pasi doli nga burgu, nuk pati më kontakte me ta. Ai ndodhet me mua në studio dhe unë më njëherë e përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Mirë dita. U bë goxha kohë gjatë që s'ka si kontakt me fëmijët e tu. 7 vjet e gjysmë. Nuk kam patur asnjë kontakt fare me fëmijët. Nuk i di fare edhe sa ku jam, vetëm çai kam dëgjuar me fjalë nga njerëzit që kam marr disa lajme që ndodhet në Shqipëri, në zonën e Dropullit, në Gjirokastër. Po vetë s'kam patur as komunikim telefonat, as takime me fëmijët. Alex, do marrë fesh me zditën e sot me gjithë historinë, një histori vërtet e dhimshme, sepse vërtet ju shkelët ligjin, u futët në burkë, bëtë dënimin, dolët, por kjo nuk do të thotë që ti të humbasësh kontaktet me fëmijët e tu. Ke tre fëmijë, ke një vajzë dhe dy djemë. Po. Sa vjeç janë? Djali i madh është 18. Është 18 vjeç djali i madh, që janë moshë madhore, po. Goca është 14 vjeçë dhe çuni vogël 9 vjeç. Dhe prej 7 viteve, 7 vite e gjysmë ti nuk i ke parë. Jo. As në përjetë sociale s'ke mundur do t'i kërkosh t'i gjesh? Jo. As komunikim, as takim me fëmijët. Më lejo të prezentojmë një kronik që ne kemi përgatitur për historinë tuaj. Alex, dhe më pas do rikthehemi në studio për dëgjuar rrëfimin e këtij babai dhe do bëjmë të pamundurën që mes ditën e sotme të lidhemi me bashkëshortin e tij, pasi ata vërtet janë ndarë fizikisht, por ende janë me celebrime. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi. Alex Çeka është babai i tre fëmijëve, por prej 7 vitesh ka humbur çdo kontakt me ta. 39 vjeçari vjen në studion e emisionit Pajgjurm për të rrëfyer dramën e jetës, por jo vetëm, edhe për të drejtuar një mesazh ish bashkëshortes me të cilën u nda fizikisht në vitin 2014. I vënë në akuzë për trafik të lëndëve narkotike në zonën e Lazaratit në Gjirokastër, 39 vjeçari nga Tepelena përfundon pas hekurave, i dënuar me 8 vite heqje lirie. Ai lë jashtë në kushte të vështira ekonomike gruan dhe tre fëmijë të mitur. Për afro një vit me radhë i ruajti marrëdhëniet me ta. Ndërsa i kishte të shpeshta takimet, deri në 10 të vitit 2015, kur ai nuk do të mundte të shihte më fëmijët. 7 vite më pas, edhe pse ky baba ka fituar lirinë, ka humbur përfundimisht familjen, e cila u shkatrua me kalimin e viteve për sa kohë kryente dënimin. Ai nuk e di arsyen se pse bashkëshortja me cilën ende nuk ka bërë divorcin, vendosi të mbylli çdo urë komunikimi me dy djemt, 18 dhe 9 vjeçar, si dhe me vajzën 13 vjeçare. A i vjen në studio me një mesazh për ta, në përpjekje për të ribashkuar, ndërsa nuk ka asnjë informacion ku ndodhen aktualisht. Kontaktin e fundit e ka patur nga burgu dhjetori në vitit 2015, kur ish bashkëshortja i kishte lënë me gjyshin e tyre në banesë dhe ishte larguar drejt Greqisë. Alex Çeka ka tentuar të gjejë një kontakt, por ende nuk ka mundur të lidhet me fëmijët. Imazhi i cilëve i ka mbetur ai 7 viteve të shkuara, pasi koha ka bërë të vetën, dhe ata jo vetëm kanë hedhur 7, por edhe kanë ndryshuar. Drama e babait në kërkim të tyre vazhdon, në një kohë kur çifti i ka dhënë fund lidhjes së tyre të dashurisë afro 20 vjeçare. Jemi rikthyer në studio dhe me pak fjalë, Alex, kjo ishte shkurtimisht historia e jetës tuaj. Përqendrohemi korrikun e vitit 2015. Kur ti humbe kontaktet me ta. Çfarë ndodhi? Unë isha në burg, telefonoja, flisja me fëmijët, siç më vinin 2014-2015, më vinin të takonin, 2015, flisja ka qenë në janar 2015, 10-or 2015. Fëmijët ndodheshin në shtëpi vetëm, qanin, ishte i ftohtë. Fëmijët kanë qenë të vegjël, besoj. Po, kanë qenë të vegjël. Ka ikur mami, ku ka vajtur, ka ikur në Greqi. Merja, ishë bashkëshorten time në telefon, me fjallë nuk dilte në telefon, pas
disa ditësh, pas 4-5 ditësh, u lidha në telefon, më dha një numër fëmijët që na mori mamin në telefon, na foli me këtë numër, fola me një numër grek, dhe më tha që jam brënda në burg në Janin, në një fshat të Janinës. Bashkëshortja? Po. Po si, i kishte lënë fëmijët vetëm? Po. Po kush kujdesej për ta? Ishte gjyshi vetë. Me vërë gjyshi ishte në një moshë me ziqoj dhe për vete. Se bëjt fjalë para sa vitesh? Që në 2015. Që 2015. Dhe fëmijët kanë qenë akoma më të vegjel? Po, po. I vogli ka qenë fare i vogël? Një vjet që e gjysëm. Një vjet që e gjysë? Po. Po? Komunikova me mbashortën me atë numërin grek, ku je, jam brënda, më ka policia, përse, për qarë syje, i ka se kalova dhe kofirë. Po si, ishte brënda në burg dhe mbante vet një aparat celulari? Ka një shoqatime, këtë telefonin, po na e lën një orë në ditë që flasim me familje. Kështu është përgjigje jo, da. Kështu është prende, nuk e di, të vërtetën, shumë se konfirmoja do të se ku ishte dhe... Se ishit veti izoluar fatkesisht. Po, edhe pas 15 dite është këthyër në shtëpi, e fjallë qajere, pasaj nuk i mbylli dhe numërin e telefonin që kishte në Shqipëri dhe gjitha kontaktet, komplet. S'kam patur më dilja me leje nga burgu. Po. Nuk vija dot, e fjallë nga jo që unë pas 2-3 vjetës dola me leje, si që nuk kisha më komunikime. Po, që me leje në partë të dilje, po, e qartë. Po. Edhe nuk vija dot, për arsye se mua s'më lejoj, 5 ditë që kisha leje nuk më lejoj të dilja nga rrethi që kisha leje, nga rrethi banimit, nga vendi banimit. Dhe shkojnë në komisariat. Momentin që ju rat në burg, ajo që ndrojnë të njëtën shtëpi ku jetonit ju bashkë, por kur ti more lejen e parë, ajo ishte larguar nga ajo shtëpi? Ishte larguar më përpara. Ishte larguar më përpara, dhe kishte shkuar ku? Kishte gati 2 vjetë që ishte larguar nga ajo shtëpi, si çdo lëmë me leje. E qartë, po ku ishte larguar? Vindet e, kishte vajtë të gjyshi vetë në zonën e Dropullit, në Gjirokastër. Po, e familjarët e saj? Po, po. Po? Edhe jeton të aty. Dhe kur dola me leje nga ajo që mos më lejoj të dilja jashtë rrethit se duhet vjen në Gjirokastër. Nga Tepelena, po, nga Tepelena duhet vjen në Kakavi, se është afër Kakavis. E qartë. Bravo. Edhe vetëm komisariat i them inspektorit zonës, e ka mallin këtu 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 këtu. Më tha mua që nuk të lejohet, më tha mua rregullat i di shumë mirë, më tha mua ka një letër që të ka pajisur burgu dal me leje. I di rregullat, po i di, thashon dhe un prandaj erdha se po të ishte via vet. Po, rëndoje veten tënde, nëse ta bëje një veprim të tillë, e qartë, e kuptoj. Po, edhe via vet. Po? Më tha, nuk do bësh asnjë lëvizje, më tha, më, unë nuk kam çfarë të bëj, më tha, më, po në qoftë se ti bën një vepër lëviz, edhe kështu unë të marr të çoj në burg me pranga, para vajtur afati i lehës që ti do vesh vet. Dhe kështu nuk mundet dot që nuk të shkoje në drogë. Nuk mundet dot. Nga burgu pasaj, bëra kërkes prap komisariatit, me shkrim, telefonata nga burgu me inspektorin e zonës, që i thoshja, me fjalë për problemin. Nuk më... Se ti doje kontakt me fëmijët? Po, vetëm kontakt. Por ajo nuk të dha një arsye, ose të paktën të thoshte që ne du t'i japim fund kësaj martese? Absolutisht, dhe njëherë që i gjeta një numër kontakti, me fjalë një telefonat kam bërë tek, se e fiku prapa të numër. Shiko të rezinë të ndë, s'ke pun me mua, me kupton gjëra kështu, edhe e fiku. Ato. Alex, ndoshta e këtë vështirë, por të flasësh për jetën të ndë në një media, unë e kuptoj, çdo kush e ka të vështirë. Por në një herë, kur ngelesh në një situatë që nuk gjendot një rrugë zgjidhje, i drejtohesh për herë medias, televizionit, me shpresën që mund të marrësh një përgjigje qoftë nga ne, por në përmjet nesh me një përgjigje nga bashkëshortja. Ju e një darë fizikisht, por jeni akoma të celebruar. Po, të celebruar. Kam bërë kërkes, kam bërë kërkesa me fjalë, jam drejtuar Ministrisë Drejtësisë, nga burgu që isha unë, me kërkes, me shkrim, kam marrë përgjigje, me fjalë, po përgjigje që mos më kanë zgjedhur punë fare. Jam drejtuar prokurorisë në Gjirokastër, jam drejtuar policisë në Tepelen, jam drejtuar prokurorit përgjithshëm, të gjithve, çdo njeri me fjalë e edhe topin jo andej, po këtë bjo njeri, po tjetëri, e këtëm që duhet të drejtosh në këtë institucion, duhet të drejtosh në ato, asë edhe njeri së më ka zhjithur. Dola tani përfundimisht që u lirova, dola nga burgu. Do ndalemi dhe aty. Alex, për ta kuptuar qartë edhe historinë e jetës tuaj, për të mësuar pse përfunduat dhe ju prapa hekurave, e nisim historinë e jetës tuaj para shumë vitesh. Ju keni sot djalë madh 18 vjeç që i bie që ju jeni njohur me Valentinën përpara 19 apo 20 viteve. Po,
që në 2000, që në 2000. Në vitin 2000 e një orë, si e një orë me Valentinën? Ndërkohë kjo është Valentina, po shikojmë fotot, po? E kam patur aty nga, sa është nga zona time, nënën ka nga Dropulli, që rrinte në Dropull, edhe që rrit me sa kam idenu në sot, se sa kam të konfirmuar. Keni qenë të vegjil, besoj, dhe ju kemi, sa vjeç keni qenë ju kur jeni një orë me Valentina? Unë kam qenë 18 vjeç. 18 vjeç, por Valentina? 16. 16. I kishte kaluar 16. E vogël ka qenë. Po, e vogël. Jurat në dashuri me njëri tjetrin dhe vendosët... Po, martuam, krijuam familje, nishim në rregull, me fëmijë, me gjithë. Çdo gjë në rregull. Pastaj pavarësisht. Ke pasur marrëdhënie të mira, po më tregon gjatkohës që ke qenë i martuar dhe ke sjellë në jetë tre fëmijët. Po, po. Nuk e pasur asnjë problem. Jo, nuk kam patur probleme, nuk kam patur fare probleme. Pastaj nga mundësia ekonomike ishte koha që ishte me fjalë punonim në lazarat, edhe unë bëra një transport bimësh narkotike, rrash në prangat e policisë, dhe u dënova 9 vjetë. 9 vite? Po. Dhe keni kryer 9 vite burg? 8 vjetë e gjysëm. 8 vjetë e gjysëm. Duke përfituar. Po, e qëfar viti u dënuat? Në 2014. Në 2014. Në 2015 me vendit në formë sprerë. Dhe pikrisht në këtë vit u shkatruat e familja juaj? Po, po. Ju përfunduat pas sekurave dhe e latë bashkëshorten me tre fëmijët, besoj nuk ushte jo të mira. Jo të mira, normale, jo të mira. Jo të mira. Ju shkelet ligjin, po. Pikërisht për të cilu të ardhura në familje, por ja çfarë dëmi, solli më pas ajo i gjë. Ju izoluat. Po. Valentina qëndroj me tre fëmijët. Dhe të flasim pak për këtë periudhë dhe për të kuptuar se si ndodhi kjo shkëputja që pa pritur, Valentina mbyll telefonin dhe zhduket me tre fëmijët. Zhduket me tre fëmijët, me fjalë mbylli telefonin. Ju rat në burg dhe ajo vitin e parë të burgut. Po, 2016-2017 mos gaboj. Deri në 2015 merdi, sa un kam rënë në 2014. 2014-2015 ajo erdhi në burg. Dyherë, treherë mos gaboj dhe treherë, më duket se treherë. Po, ju ku e kryedënimin në cilin burg? Pjesën më të madhe në Peqin, po kam qenë gjithandej në Durrës, para burgim, po, para burgim Durrës, Peqin dhe Rrokozhin. Ajo erdhi vitin e parë dhe ju takonte, së bashku me tre fëmijët. Po, po. Arritë të kuptohe që marrëdhënia juaj po filloje të ftohe, të zbehe? Po, të ftohe, se dhe aty me i fjallë në... Kur më vinde në takim, mi kisha folur për disa... Me i fjallë kur e merja në telefon në orë në mbasdite, sa kishim ne dhe i në orën 8 e gjysëm, që kishim telefonatën, sa kishim me një orar. Nuk ndodhe një shtëpi, vetëm fëmijët, kush e din disa herë, me i fjallë ku ishe, ku bëje, ku pëthonë, nuk më përgjigje jashpër. Më përgjigje jashpër. Pas taj, me fjallë, më tha, kur i gjeta një numër telefoni pas 2 vite, ca. Ato tre herë, fëmijët i soli në burg, i takove? Po, po, i takove, mi sot. I takove, fëmijët, e qartë. Ndërko pas një viti, dhe më të nëjëri tre herë në burg, më të themi gjatë një viti, dhe më pas nuk vjen dhe shkëput zhdolli kontakti me ju. Zhdolli kontakti dhe telefonat. Dhe në atë koha e u lërgua nga shpia ku ju banonit? Po, po. Ju ku keni jetuar? Në Durrës kam jetuar. E ke jetuar në shtetin e Durrësit? Po, ku kam qenur që para se të bjerë në burg. E qartë. Në Durrës. E vetme, ajo nuk mundi do të jeton dhe ma të shtëpime që ra që ju kishit marrë shtetin e Durrësit dhe vendosë të largohet. I ku vajtit e gjyshisaj. Vajtit e gjyshisaj. Në zonën e Dropullit. Në zonën e Dropullit. Po. Dhe aty, pasaj, me i fjallë, nuk pata më komunikime, si qiku, i mbylli të gjitha telefonatët komplet. Në momenti që ti arritë t'i gjej i numër telefoni? Po, e mora në telefon, më tha mos më merë më, s'ke punë më me mua, e kupton, pse, kështë, ki thash, mu ndo shikoj të rezin time, jetën time, mirë të pak të më jetë fëmijët, i thash, ashtu, të flasë me fëmijët, mi shkëputi telefonatët, nuk pata më komunikime fare. Të më hojt e fëmijët një farë mënyre? Sepse ajo ta paska deklaruar në darjen. Po. Ta paska thonë që në momenti që keni qenë izoluar, që... Unë kam lidhje me dikë tjetër. A, ta ta që kishtë njësu një tjetër mardhënje. Po, kam lidhje me dikë tjetër. Nuk doan unë me ty. A i që kam lidhje unë është i math, është prokuror, mos më ngacmo, sa unë të bëj dhe të rishgjith jetën e burg, më bëndë dhe ti presionesh. Nëjse, e kupta, më më interesoni më shumë fëmijët dhe jo më... Valentina. Valentina. Besoj që ka qenë një thikë
e ngulur në zemër për ju momenti që ti ke qenë izoluar shumë me të tjera probleme aty dhe të dëgjosh bashkëshortë që shumë më. Ta pranoi haptazi që kishte nisur një tjetër marrëdhënie. Shumë më madhe. Plus dhe momentet kur unë komunikoja më përpara, me fjalë që komunikoja me fëmijët dhe kjo ishte larguar nga shtëpia dhe fëmijët rrinin vetëm, shumë shumë më madhe, shumë dhimbje madhe. Por ti kërkove të paktën fëmijët. Okej. Ai i the vazhdo jetën tënde, se s'kishe çfarë bëje në atë në tilla kushte që ishe, por dhe nëse do ishe jashtë hekurave, nëse ajo do të jepte fund martesës. Po. Normale, si sot. Dhe si sot unë jam dile të dire, e kupton të vazhdoj jetën e saj. Po, i the për fëmijët. Me fëmijët fol. Më tha dhe e theu, me prishjet në mërë. Si ishte më në linjë. Ti nuk mundesh e do të ligesh e më me fëmijët. Nuk isha më. Ju keni qënë sërish në burg momenti që fëmijët ju telefonojnë dhe ju kërkojnë ndihmë. Besoj një tjetër moment goxha i trisht për ju. Shumë i trisht. Kur fëmijët qanin dhe thoshin ishin vetëm se nëna e tyre ishte larguar. Shumë i trisht në një ditë dimri që ishte shumë i ftohtë. Dhe aty ku isha unë me fjalë i veshur. Ja të duket e ftohtë dhe në ditën më të nxehtë të veshur ai kupton ai ashtu dhe jo ata që ishin fëmijë të vegjël. Me fjalë gjithë natën, gjithë ditën mendja vetëm atje, pa gjumë, pa ashtu mendoj. Çfarë i than fëmijët? Besoj djali i madh ju ka telefonuar se po, djali i madh ka goca. Ai ka pak sa më i rritur. Po, edhe goca me fjalë qani. Fëmijët qani. Qani, ndoshta me fjalë dhe një çik në siklet nga ema, e kupton se s'kishin komunikim i ku mami. Po dhe kushtet që ishin në të ftohtë. Me gjyshin e tyre i cili... Pa ngrënë, pa pirë, sa do që të bënde me i fjalë gjyshin vetë, një plak 80 vjeç, që nuk qoj do të për vetë të tjetë shërbende, jo më për fëmijat. Në momentin që ti i gjete numrin, pavarësi se ishi të ndarë, me Valentina, ajo pak më parë ju kishte thënë që ti të vazhdoje jetën tënde dhe ajo kishte jetën e saj, ti arritet të gjeje një numër dhe u lidhe dhe ajo ndodhesh në Greqi. Po, ma dha në fëmijët, ndodhe në Greqi, jam brënda në burgu. Më thasht, ku e gjënë telefoni që fletë nga burgu ti tani me mua? Na e lën një orë në ditë që flasim me familjarët. Telefon... Dhe ti qëllove rastisht në ato orën që ata e linin telefoni për të folur? Po. Për ironi të fatit? Po, ndoshta. Edhe... Kur në qaore hap telefoni një orë në ditë, po në qaore kur duan policat në thonë? Më thoshte me fjalë. Por besoj ti e pyete për fëmijën se si mund të lidhë ajo. Po, normale. Normale, më kërkoi një vjet e gjys. Më kërkoi dhe një ndihmë mua, me fjalë aty kur komunikonte me mua në burg, sa un kisha dy mbesat e mia vajzat e kushërirës së parë. Në Greqi. Në Greqi, në Janin. Po. Edhe më kërkoi një ndihmë, më thoshte të lutem më merr ato mbesat e tua në telefon të vinë të më sjellin në një gjë, të më interesojnë në një gjë për të ngrënë. Të më interesojnë... Pra, e pas ka qenë vërtet e izoluar, për derisa të ka kërkuar ndihmë... Faktikisht unë e bëra këto, u a kërkova ndihmën dhe mbesave mija, i mora në telefon... A shkuan ato? Shkuan, vajtën... Pra, ishte izoluar? Po, jo, nuk ishte izoluar, vajtën në komisariatin e Janinës... Po, aty ku ishte ndaluar? Po, vajtën në komisariatin e Janinës, se ishin me letra, me fjallë të regullëta, që futeshin, pyesnin... Po? Dhe nuk dilte fare që filani emër të jetë ndaluar. A, nuk e takuan? Jo, as nuk e takuan, po as nuk rezulton. Nuk rezulton të jetë ndaluar. A fole ti sërish? Jo, fola, i thash që ke, i thash unë të erdhën, ato mbesat e mia janë aty, nuk po të gjejnë dot, po pyesin, po bëjnë, po ju thon policia që nuk ka me këtë emër të person ndaluar. Jam në një vend tjetër, më thoshte pastaj. Me kuptonë ndryshon te muhabeti. Jo, si jam brenda në Janin, po jam në një... Ju e kuptuan në farë mënyre që po ju mashtronte. Po, mashtronte, po mashtronte. Me fjalë, nuk ishte. Se në çdo lloj periferie të Janinës të ishte, këto vajtën te policia qendrore me italian madhe dhe del në sistem kudo që të ishte ndaluar. Po, jo. Edhe të jep një informacion policia, po është ndaluar në filan zonë dhe ndodhet atje, nuk ndodhet këtu. Po kjo nuk rezulton dhe fare. E qartë, Alex, ju dulët nga burgu, tentuan në njerë të shkonit në Dropull, aty ku... Jo, për ashtu... Dëshojë se jeton në nëna e fëmijëve të tu, së bashku me tre fëmijët. Jo, për arsye nuk tentova të vete, për arsye se unë vajta në TPL-në, vajta në komisariat, takova inspektorin e zonës. Ja thash, e di si problem, tha se ishte ndërruar inspektori ju, aji që kisha komunikime më përpara. Ja thash si problem, edhe më tha, e di historin tënde, shumë mirë, më tha më, por unë nuk të ndikmoj dot,
I thash, ku mund ta kërkoj unë ndihmën, në qofë se ti nuk më ndihmon dot, unë vetëm të ty mund të përplasem, të kërkoj ndihmë. Më tha, ti duhet vesh, më tha, në policinë e Gjirokastrës, ose në Dropu, se ka post policia. E qartë. Do ta kosh inspektorin e asaj zone. Të shkoj atje. E bëre këtë gjë? Edhe ti duhet të vesh me atë të shoqëroj ai. E bëre këtë gjë? Jo, nuk e bërë. Nuk e ke bërë. Sepse, Alex, ne kemi një numër telefoni të Valentinës. Po. Do shta mund të aprovojmë në trasvetim me zidën e sot me për ta marë. Unë e kam provuar, po? Para 20 dite, 25 dite, më zgaboj, e kam marë në telefon, e ka hapur telefonin, kam folur, me i fjallu unë, e nuk më fliste në telefon, nuk më përgjigje, asa aldo. Vetëm si është, hapur telefonin, po, por nuk është përgjigje. E mbylla telefonin, e mora prapë, me i fjallu, nuk është, i qova një mesaj, nuk më këtheva s'një lëpën përgjigje sot e kësaj dite. E qartë, unë rruj që të hapi telefoni me zditën e sotme, me shpresën, unë do të amarë dhe me shpresën se ajo do nga përgjigjet në të trasmetim live, ndo shta dhe ti ke për ti për disa pyetje, por ajo që ty të intereson tashmë, pas 7 vite gjysëm që ajo është larguar, të intereson 3 fëmijat. Por, do nga hapi telefonin, në nuk e dim, do ndjekim këshillat e biznesit, da shumisht dhe rikëthemi sërish bashkë në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumish dhe po flasim për historinë e një 39 vjeçari nga Tepelena, i quhet Alex Ceka, i cili ka humbur çdo lloj kontakti me fëmijët e tij momentin që ra në burg. Ndërkohë e lam bisedën pikërisht Alex në pjesën e parë tek Valentina që ti dole nga burgu dhe mësove se ajo jetonte në Dropull. Po. Është rimartuar me letra jo, sa figuron ende me ju. E martuar, por bashketon me dikë tjetër? Nuk e di me disa foto që shikojnë në rrjetet sociale, me i fjallë ka foto të ndryshme persona, me i fjallë që dhe nuk e di, nuk e kam të verifikuar. Alex, po fëmijë, sepse djali matë është 18 vjeqë, ndoshta mund të ketë hapur në një logari, në një profil në Facebook? Po, ka djali, me i fjallë është në shtetin grek, se ka kaluar... A, djali jeton në Greqi, si që e djali matë? Sotir. Sotir, po, Sotir jeton në Greqi. Në Greqi, ka kaluar ilegalisht, me fjallë që para, që 15 vjeç. Që 15 vjeç, ka ikur i vetëm? Po, po. Po të dhëna nga i kemë suar? Këto vlezër, se kam dy vlezër në Athin, e kanë takuar, djalin, me fjallë, e kanë afruar, por nuk është afruar, nuk ka vajtur. Nuk është afruar. Doni të amernin, me fjallë, në shtëpi, rri me dajot e vetë. Po, me vlezër të Valentinës, po? Dhe nuk është afruar të vlezër të mi. Që të thotë fëmijët... Unë, kur dola nga burgu, me i fjallë, i shkruajta, fola, pak me djalin, dhe më foli në një mënyrë, me i fjallë, mbronte shumë të ëmën, sa mos i ndodhi gjë mami tim, mos i ndodhi gjë motrës time dhe vllajt tim, se do kesh probleme me mua dhe më bëri plokë. Po pse u përgjigjën të lojforme djali, mos ka pasur në një konflikt me steje dhe Valentinës për para? Jo, konflikt nuk ka patur, po farë tani normal, qa fryme u dha Valentina, djeta, dhe i sa mori, sa e pëtë ishte me i fjallë, i afron dhe fëmijët, gjdo gjë që të bënde për vete, e kupton, leti ikte, të martoj, të fejoj, të bënde qatonde, po të pak të fëmijët, e kupton. U ka të dhënë normal e që u ka të dhënë frymën, më të keqe. Ndërkohë me dy fëmijët e tjerë, vajza i bie sa vjeç jetë sot? Vajza po vetë 15 vjeç. 15 vjeç, ndërsa djali i vogël është 9 vjeç. Sa vjeç e ke lënë djalin e vogël? 1 vjeç, fiks. Dhe se ke parë? Më 1 mars 2013 i bëra, më 3 mars 2013 i bëra ditëlindje, më 1 prill rashëm pas 27 ditësh, rashëm burg. Që i bëra 1 vjetor. Dhe prej asaj moshe ti nuk e ke parë më? Fare. Ai sot është 9 vjeç. 9 vjeç. Imazhin e tij e ke hasur ndonjë adres Facebooku të nënës apo të vllajt? Po, në foto. Dhe nuk e një djali? Jo. Të shkëmbej me djali në rrugë nuk e një. Kjo është e dhimbshme? Shumë. Edhe vajza që është rritur? Edhe gotë. Besoj, kur hynë në rrjetet sociale dhe i shikon ato foto, shikon fëmijët e tu? Shumë e dhimbshme. Që janë rritu dhe kanë dyshuar imazhi tyre tërsisht. Shumë edhe mishë. Dhe mua më vjen keshë, sinqerisht, Alex. Shumë edhe mishë. Ke menduar të drejtohesh gjykatës dhe të bësh divorcin? Nuk jam drejtohesh gjykatës, sa unë një muaj gjysëm kam dy muaj që kam dalë nga burgu.
dhe për momentin si kam dhe... A, ju keni 2 muaj, po, sepse të bësh llogarit, ju keni 2 muaj që keni dalë nga burgu, po? Si kam dhe mundësit, e kuptoj se ekonomike, e qartë. Unë kam 8 vjetë gjysmë brenda, edhe nuk jam drejtuar. Kam kërkuar vetëm ndihmë nga komisariati për t'i takuar, për momentin. Në këto 2 muaj që ke dalë nga burgu, që ke fituar lirinë, ke bërë përpjekje të ndryshme. Kam bërë dhe... Për t'i takuar fëmijët, por djeri ma të blokoj në rritin social Facebook momentin që ti u lidhe. Kur e tish kur je lidhur? Para 15-20 ditë. Para 15-20 ditëve. Ndërsa ke mësuar që 2 fëmijët e tjerë, pra vajza dhe djali më i vogël, jetojnë me nënën e tyre në Dropull. Po. Aty me fjalë ndodhet një nga fisi tim, jo ndodhet, ai ndodhet në Gjirokastër, po vetë punon aty. Po. Edhe më shkruan një ditë në rrjetet sociale, më tha që do vetë jam për në Dropull dhe takoj çunin tënd Antonion. I vogli. Po, të vogli. Edhe i thash, të lutem i thash, do nëse ti e takon i thash, do i japësh numrin e telefonit tim, të ta japun. Po, më tha. Ja kam dhënë numrin e telefonit tim. Dhe më ka shkuar pas 3 ore, sërish ky kushëri. Më tha që e takova, ja dhash numrin tënd dhe më dha vetë ai një numër që ta marrësh ti. Okej, okay, ishte i vogël, 9 vjeç, po. Okej, okay, i thash. Ma jep. Ma dha numrin, e telefonova, e hap telefonin, tani nuk e di, po unë fola sërisht me atë kushërin, se i thash që e telefonova dy herë, nuk më hap telefonin, e hap telefonin nuk flet. Më tha, nuk është idealit vet personalisht numri. Sa ishtë 9 vjetë, po, që normalisht mund të ketë një telefon. Nuk është idealit, a është i Valentinës. E, ka dhe numrin e nënës. Po, ja kështë edhe në djali. Ja kështë edhe në djali. Ndërkohë që vajzën... Fares. Asë një numër, asë një gjë. Ne në këto momente do provojmë të marrim mirë Valentinën me shpresën që do e dëgjojmë zërin e saj, do shta e mund të hapi telefonin dhe nuk mund nga përgjigjet, si që ka bërë edhe me ju, por ndo shta kur ka dëgjuar zërin tuaj nuk ka pranuar të flasin, do shta nëse dëgjojnë zërin tim ajo mund të përgjigjet, nuk di të them, nuk e kemi marrë dhe në këto momente, kështu që do më dimoj në këto momente zetari fratrista t'i bjë numit të Valentinës, ta kemi zilen këtu në transmitim me shpresën që ajo do nga përgjigjet. Ndërko që bëtë gati kjo lidhje telefonike, Alex, a ju... Edhe njeri lutem t'a gjoj qartë, ishte fikur si numër? Është i pat disponushëm. Numëri që ju keni, besoj që mund t'jeti njëjtë. Me numërin që ne kemi. Po. Ndërkohë që më po shikoj që paska edhe WhatsApp. Po, e kam parë. Do shtan... The dialed one subscriber is currently po, not reachable. Po, shkoj dhe foton e profilit që ka. Po, ajde është. Djali, vajza dhe nëna. Mund të ketë ikur në Greqi? Nuk e di. Do ta provoj edhe një herë në WhatsApp për ta marrë, me shpresën që mund të më përgjigjet Alex. Dhe ishte shumë e rëndësishme që ne të kishim zërin e saj, por ajo që ti tashmë duhet të ndjekësh, është rruga ligjore për t'ju drejtuar gjykatës, zila ndërkohë po bie, për t'ju drejtuar gjykatës, për të bërë divorcin, dhe është gjykata ajo që vendosë më pas, që besoj kujdestaria do t'i ngelet nënës për dy fëmijët e vegjël, por pa dyshim që ju keni detyrimin ushqimor dhe të drejtat e takimit që ta vendosë gjykata. Por gjithsesi duhet thënë Alex dhe të pranuar që kaq vite larg fëmijëve dhe nuk janë pak, janë 7 vite gjys. Ata fëmija lidhur më shumë në nënën e tyre, ne nuk e dim nëse i ka ushqyer me dashuri për babain Valentina, por mënyrën se si u po e rrëfeni gjithë këtë histori shumë e vështirë. Është e vështirë që ajo ti ket shumë. Ndërkohë që nuk më përgjigjet Valentina, do t'i shkruaj në këtë transmetim live me shpresën që ajo do më përgjigjet, por shikoj që nuk është as online, ka disa orë që nuk është online, do shta mund nga ke ndjekur, dhe ka vendosur të fiki telefonin. Do shta nuk e di, mund nuk e kam marrë me i felë, dy erë, një ditë që e marrë në telefon, e hapte, nuk fliste. Nuk fliste. Nuk përgjigje, i kam quar mesaj, i kam thënë, mirë 8 vjetë, që nuk më ke dhënë fëmijët të flasë me fëmijët, ti takoj dhe të flasë, të komunikoj, po të pak të mos më shkatëro, bolë më shkatërove 8 vjetë, mos më shkatëro më me fëmijët dhe zdo asgjë.
Por ajo nuk reagoj, nuk të theu asin përgjigje. Fare. Qoftë të thoshte po ose jo. Jo, fare, asgjë. Absolutisht. Por gjatë këtyre 8 vjetëve, në përmjet familjarve të saj, nënës, babajt, dështë ajo të blokoj, ti s'kishe mundësi të atakoje? Kam komunikuar me disa njerëzit e saj, jo me nënën e me babajm, se dhe nënën e babajt një ka divorcuar për vitesh, që para se të martohesha unë. E qartë. Me vlezrit e saj, jo, ajo ka shumë gabim, ti ke drejt që fëmijë të paktën duhet të ti takosh ose duhet të flasësh. Kështu më thoshin gjithë po. Ose gjithë asë njerë drejtën. Të arreja të komunikuaja të paktën pa mirë për të tako, për të komunikuaja me fëmijët. Asë dhe njerë. Alex, në të dy muaj, ti se mori guzimi të shkosh në dropull, të atakosh dhe të përbalesh me nënën e fëmijëve, se të ke frik nga se. Po, kam frik. Arsye se unë dhe kur kam qenë brënda, me fjallë dhe tani që dola, u kam trokitur gjithë zyrave institucionë. Nuk më kam mështetur asa dhe një. Fare. Më kanë lënur që gjithë me fjallë në arrest. Dhe problemi është se faktikisht, kur unë kam dalë me leje, kjo kështë e kërkuar një urdhër mbrojtje. U kështë e thënë urdhër... A, është pajisur me urdhër mbrojtje? Nuk e di, e pajisur apo jo, po u kështë e thënë... U kështë e thënë në motrës time, që a i ka dalë me leje dhe unë do shkojtë marrë një urdhër mbrojtje, se mos më vijë, mos më vrasim, mos më bëjë, e kuponë që unë si kam bërë asë, sot jam gjëndje lirë. Ke qënë pasekurave, i natosur, ndoshta ke gabuar, mund t'i ke thëndo një fjale, ke kërcenuar dhe ti? Po, në kur ka qënë dhimbja shumë e madhe për qështjën e fëmijëve, kur kanë qënë fëmijët vetëm 15 ditë, me i fjale që kjo ishte larguar bja shtetit shqiptar në Greqi, nuk e di dhe vetë se di qëfar kam reaguar, po shumë i tjesonuar. Së ndoshta ajo mund të ketë bërë një denoncim për këtë gjë dhe momenti që kam suar që ti do marrësh leje nga burgu, ka kërkuar një urdhër mbrojtje? Ka kërkuar, faktikisht nuk e di, në komisariat dhe në gjykat nuk e di, ka marrë apo jo, po motrës time se fliste me motrën time, po tani i ka mbyllur kontaktet. Edhe me kunatën e saj? Po, edhe thoshte që do marrë urdhër mbrojtje, pëse mos më vi, mos më bëj, mos më vrasi, mos më ashtu. E kuptoj më sa kam patur fare në ide se më po të ishte, jo sot jam në gjendje lirë, në jetë lirë. Po unë kanë dalë dhe me leje, rria nga 7 ditë me leje. E qartë. Edhe, po ta kështë jatë, më ndjes vija asë në komisariat asë gjithë, dhe e dija shtëpinë, e dija të gjitha, vija. E kuptoj, po e kam kërkuar gjithmonë në rrugë ligjore dhe vetës ti me mos i prisha punë. Dhe tani që janë liruar, nuk kam vajtur për këtë arsye, se ndoshta ajo bërë një telefonat policis, erdi më kërcënoj, pavarësi se unë vete për të takuar fëmijët. E këtonë edhe... Alex, ajo pas ka pasu kontakte me motrën tuaj, gjatë kohës ju keni që në burg, përvec se i ka thonë që do i dritojmë gjukatës, do marrë një urdhër mbrojtje, se ajo pretendonte se ndihesh e kërcënuar nga ju, çfar i ka thonë tjetër? Se besoj që motra juaj i ka kërkuar që ajo mund të vazhdojnë dhe jetën e saj, po fëmijët mos të ndante nga ju, Alex. Po, i ka thonë për fëmijët pëse së i qonë, pëse motra, pëse si a jepë në telefon, se ka ndaluar një eri të viti në takoj fëmijët, vetëm kaqë. Me fjallë, po nga nga tjetër nuk i nxjerras në telefon, shprejet ndryshe dhe vepron ndryshe. Vepron ndryshe. Mirë për të takuar, pas në telefon nuk njëzve u thotë që se kam ndaluar, kurse unë i kërkoj dhe në telefon, ajo nuk mi jepë në telefon. Përkohë mua vjen keqë me zitën e sotme, nuk u përgjish në telefon Valentina, do doja ta kisha dhe zërën e saj për qënë transparente, kur kemi të tila historinë, duham të kemi të dyja palët, por jam e sigur që edhe që pësë nga kanë dje ku në këtë transmitim live-a e do njoftohet dhe në përmjet kanalit tonë në YouTube, do e ndje ki emisioni dhe jam e sigur që do në kontaktoj me njëherë. Kështu ka ndodhur dhe flas nga eksperienca. Në momenti që slidhemi do të në transmitim live me njerëzit që i kërkoj, me njerë kam parë emisioni dhe nga kanë telefonuar. Nga kam kërkuar dhe në rrugë ligjore për rastin e djalit që ishte në moshë minorene që më trafikua jashtë shtetit pa djenin time, pa petur njëri fare, e kuptonë duke kaluar nga mali, disa erë, jo njerë, disa erë, e ka shprehur dhe me gojnë e saja. Nuk mund kam bështetur, as polici, as prokurori, as një gjë fare. Dhe djali që kur ka i kur qenë moshë minore dhe sot e kësa ditë ndërë. Êshtë jashtë kufive të Shqipërisë, pra i sot është 18 vjeqë.
Çfarë di thua Valentinës? Nuk dua asa dhe një vetëm të kem komunikime dhe takime me fëmijët. Nuk kërkoj asa dhe një gjënë. Asë nuk i kam kërkuar. Gjatë këtyre viteve, vetëm kërkoj që mos të më ndërpresi takimet me fëmijët dhe komunikime me fëmijët. Po djalit mat, i cili përpara 20 ditëve të bllokoi në rrjetet sociale momenti që ti e kërkove dhe i gjete. Çfarë di thua djalit? Djali është në një moshë, me i fjallë tani, ndoshta faktikisht është rritur, ndoshta nëna i ka folur keq për baban e vetë, po i them që sado i miri keq, unë jam baba i tia. Dhe unë e kam dashur dhe i dua. Jo vetëm dilemat, po gjithë fëmijët, të tre fëmijët. Ndërkohë këtë gjë i thua edhe vajzës dhe djalit më të vogël. Dhe djalit të vogël. Pavarësisht kushteve ose ku kam qenë unë dhe pa mundësit që unë kam qenë. Nuk vija dot me fjalë rasti ta kuaj siç e shpreva që edhe kur dilja me leje mua s'më lejoj. E kupton me një urdhër që duhet të rrija vetëm në e qartë. Territorin e vend banimit. Po, vend banimit. Kjo pretendonte me fjalë se që pse s'erdhi ja ka dalë me leje 2 herë, 3 herë pse s'ka ardhur ti takoj. Pavarësisht se mua nuk të lejoj. Nuk më lejoj dhe në ligj, po dhe kam vajtur, kam kërkuar ndihmë në komisariat që. Dhe nuk të është. Mund ta bëjmë do diçka? Nuk më është dhënë. Alex, unë uroj që mesazhet që ti përsolle mes ditën e sotme për tre fëmijët, por edhe për Valentinën, ata të reagojnë. Ju e thatë, i miri keq, unë jam baba i tyre. Do shta ti që ndrove shumë vite larkë tyre për shkak se ishe izoluar në burg. Por tashmë, ke 2 muaj që ke dalë nga burgu, po pa tjetër që do nisësh një punë dhe do ta marrë sërish veten. Normale. Duhet i drejtohesh gjykatës për të kërkuar divorcin, pasi është gjykata ajo që vendos më pas. Flas gjithnjë për dy fëmijët që janë nën moshën 18 vjeç, që padyshim kujdesaria do t'ingjele sërish nënës, por ti të kesh të drejtat e takimit, ajo që është më e rëndësishmja. Ne do mbetemi bashkë në kontakt dhe jam e sigurt që Valentina do reagojë dhe do më telefonojë. Pasi ne ta mbyllim këtë emision dhe uroj që fëmijët shpresojnë po të duket e vështirë. Shumë e vështirë. Shumë e vështirë se un kam arritur që ta kontaktoj vetë me fjalë kupton dhe ajo e di shumë mirë, nuk e di pse e reagon për shembull ose që e shpreh mendimin e keq. Sa ajo e di shumë mirë. Un kam dalur mas më pengon njëri ose edhe kur dilja me lemë mas më pengon dhe njëri se më rrinte roje policë të shtëpia, kur dilja me leje. E qartë. Në qofë se kështë atë mundja. Por ndoshta ky transmetim mund të shërbej. Ti të rëgove gjithë historinë, të rëgove arsyet se kështë në larkë fëmive, që i ke kërkuar gjithë kohës kështë në burgë, por nëna i ka ndaluar. I të rëgove që ke dalë tashmë nga burgu dhe jesë rishë në kërkim të tyre. Unë besoj që ata do reagojnë, si do që t'jetë ju një baba i tyre. Shpresoj. E uroj këtë gjë, Alex, dhe mbetemi bashkë në kontakt. Faleminderit. Mirë të dashumish, ka ardhur momenti të ndjekim sërish këshillat e biznesit, rikthehemi bashkë në pjesën e fundit. Në tre të dashumish, do të flasim për një histori që na çon në qytetin e Shkodrës. Në fakt, dhuna fizike dhe psikologjike që ai ushtroi tek fëmijët dhe tek bashkëshortja ka bërë që 52 vjeçari, një ishpunojës i policisë me emrin Sokol Vatnikaj, të ngelet i vetën dhe të braktiset nga familjarët e tij, pasi bashkëshortja me fëmijët është larguar nga Shqipëria përpara 8 muajve dhe është vendosur në Francë ku ka kërkuar azil. Xhila Durishti ka udhëtuar në Shkodër, e ka takuar nga afër 52 vjeçarin dhe ai ka një mesazh dhe kërkon falje pikërisht bashkëshortes dhe fëmijëve nëpërmjet emisionit Pa Gjurmë. Do të ndjekim këtë material dhe rikthehemi në studio. Sa do pak, edhe i pusëqeshje mjaftën. Edhe i pusëqeshje mjaftën. Dhuna psikologjike që ushtrojnë ndaj bashkëshortes së tij i është kthyer sot si shuplak. Sokol Vatnikaj, banues në Oblik të Shkodrës, është 52 vjeçari i cili u braktis nga të gjithë anëtarët e familjes 7 muaj më parë. Edhe pse babai i 5 fëmijëve, sot ai ndjehet krejtësisht i vetëm, me ndjenjen e pendesës, kërkon t'i kërkoj falje publike familjes, së cilës i shkaktoi shqetësime dhe që po e paguan me vetmin. Dikur një ish punonjës policie nuk ja fal vetes, që është treguar kaq i rrept me ta. Jeta e 52 vjeçarit nga Bajram Curri është treguar e vrasht,
Në moshën 20 vjeçare, Sokoli u martua me Lizën nga një fshat i Dukagjinit. Për shumë vite jetuan në varfëri ekstreme, ndërsa u zhvendosën nga njëri fshat në tjetrin, derisa në vitin 1998 u shpërngulën në Shkodër. Me ardhjen në jetë të 5 fëmijëve, jetesa u bë edhe më e vështirë, ku për shkak të varfërisë nisën edhe konfliktet në familje. Unë isha në moshën, në natin ishin, jam martuar, kështu që 70 a natin 21 vjeç. Mora shtëpi me qira në Shkodër, në rova shtëpia shumë, sa në Perash, sa në Lagjen Vasil Shanto, sa në Skënderbeg, gjde ditë ma keq. U bon kalamajte, u shtume, veni ngushte, s'kishim robe, s'kishim qatë hanime, s'kishim e në kuzhinë. Edhe filloj pastaj e mori malore shumë. Shëndeti i gruës e shëndeti ime, nervi e me, nervi e saje. Tre lafe si këna batë të qeta bilet pak të në 10 vitet e fundit. Tre minuta nuk kam kalu me gruët e me, sa kanë vlerë tre minuta s'këna kalu e jetë qeshur. Ditë për ditë patrulla e policisë, urdhën mbrojtje, kaluan gjykatë me vendim të formë sprerë, duke u grinë me gruën. Arke e djali lypke buk, mu shkisha buk. Po kam ushtru e lunë, psikologike. 7 muaj më parë bashkëshortja bashkë me 2 fëmijët, nga 5 fëmijët e tyre, emigruan drejt Francës, pasi u paisën me urdhër mbrojtje për 12 muaj, për shkak të dhunës o ushtruar ndaj tyre nga 52 vjeçari. Që kur kena përbal me gjykatën, kjo a marë formën e premë për 12 muaj, une edhe si kur tjenë gruaj në Shqipëri, në cilin dhe vend Shqipëri, pa u shoqëruar me policin e Lagjes ku jetoj, s'kam drejt të afrohem familjes. 7 muaj. Iku ajo, mori vajzën, mori ata, legë borç, e një mojnë misia, kush e një mëj, mu ala, se mi vetishim edhe sëtë kësaj dite, se kush e një mëj gruan, e është dërzuar atje, të azili, edhe ngella rrugave. Sot ky 52 vjeçar i braktisur dhe i mbetur vetëm, jeton në kushte të mjerueshme, në këtë streh të ftohtë, larg ngrohtësisë familjare. Jam i detyruar tash me dalë në për Shkodër, me i shkop, vritem, tensioni, nervi, probleme. Unë e trajtuam prej 18 vitesh, kjo është viti 19, një invalid i kategorisë 3, bjen nga i epilepsi. Në këto minutat e fundi që nga ka ngelur, dhe ja kushtojmë një tjetër historie dashumish, mes ditën e sot me do të flasim për një person të humbur, a i quhet Luan Manche, 49 vjeçari nga Përmeti, i cili ka humbur çdo lloj kontakti me familje në 6 gusht të vitit të kaluar dhe drejtimi është i paditur. Ne kemi trajtuar gjatë këtë histori në studion e emisionit Pa Gjurmë, ka qenë motra e tij e cila ka rrëfyer edhe momentet, kontaktet e fundit që ka pasur me vllajin e saj dhe ka ngritur një lumë akuzash për nusen e Luanit, se kjo e fundit e ka dëbuar nga shtëpia dhe vllai i saj humbi dhe drejtimi është i paditur. Regjia na ka ndihmuar në këto momente me pasaportën televizive. Ky është Luan Manche, dashurmiq, 49 vjeçari nga Përmeti, i cili për shkak të konflikteve që kishte në familje, gjithnjë sipas motrës së tij Rafide Paja, është larguar në drejtim të paditur dhe dyshohet se mund të jetë në Delvin. Ne do të kemi material për të mësuar më shumë detaje se si humbi babai i dy fëmijëve dhe rikthehemi në studio. Luan Manche është një 50 vjeçar i cili rezulton i humbur që prej gushtit të vitit 2021. Babai i dy djemve doli nga shtëpia në fshatin Mazhan të Përmetit dhe nuk u kthye më. Rafide Paja, motra e të humburit, hedh dyshimet se e shoqja ka gisht në zhdukjen e 50 vjeçarit, pasi e kishte mbajtur të fshehur për disa muaj largimin e tij nga banesa. Sipas saj, Lindita Manche, bashkëshortja e Luanit, e denoncoi në polici si të humbur në shtator të vitit 2021, dhe nëse do e kishte bërë më herët, Luani do të ishte gjetur. Nga gushti që ai ka humbur? Nga gushti që ka humbur, ka vetë ka bërë denoncimin në 25 shtator të vitit kaluar, po? Dhe çfarë ka thënë polici? Edhe ka thënë që më ka humbur burri. Po burri e 2 muaj, ku ishte kjo nuse, edhe këta djem?
Pse, ju keni dyshime? Po kam dyshime, s'ka mundësi të rri zoti shtëpisë të një orë të mëngoj burrja dhe djali dhe fëmija, do kujdeset nëna dhe bashortja. Unë e kuptoj dhe kështu duhet të jetë. Jo, 2 muaj. Dale ky burr, ku vajti, ku ha, ku pi. Nuk e di, unë e kam marrë vesh në 8 orë, nuk na tregonin ajo që kisha mamana atje, kishim mallse mos bëshim merak. E kam marrë në vesh në motrat e tjera, jo se e dija rashën kontakt vet. E mora. Po kush i njoftoi motrat për humbjen e Luanit? Motrat e kishin njoftuar na kunata e kishin thënë që kemi çorçë ban për Ndelvin. Luan Manche u largua nga shtëpia fillimin e gushtit të vitit 2021 pas konflikteve të vazhdueshme në familje. Si pas motrës, ai është dhunuar fizikisht nga bashkëshortja dhe 2 djemët e tij të rritur dhe më pas është dëbuar nga banesa. Mora një natë maman, si që ishte në herë të tjera dhe po qante. Edhe i thash, pse qan? Tha, të keqen mama e tha, po e rajnë Luan, i tha. Edhe unë thas, po e duroj do të. Vllajin? Vllajin. Po kush e dhunon të vllajin? Po, familjarët, ku i djunë? Familjarët ishin fëmijët dhe nusja? Po, më tha që mos e qasë brana, se do të vrasë tyja. Mere... Nusja, i kishte thënë... Po. Pra, nusja e kishte dëbuar nga shtëpia e saj? Po, e kishtë nxirë për jashtë, edhe po? Nuk e linda që të vinte as të mamaja ime. Nëna juaj në atë kohë jeton të tek djali. Po, bashkë, ajo... atje një dhomë vete, e ishen vete mamaja ime, më vete ishte po, vlajnë. Në një qati kanë qënë? Në një qati. E shikonim gjendjen që nuk ishte mirë. Kur e shikoni gjendje që nuk ishte mirë, do thotë që ushtrohesh dhunë ndaj Luanit. Nuk e mirëmbante. 2 muaj pas zhdukjes, u mësua nga uniformat blu të përmetit se më datë në ngusht të vitit 2021, Luan Manche ishte parë në fshatin Kopaqes të Delvinës. Ai ishte në një gjendje të rënduar psikologjike dhe kishte sjell probleme në fshat, për të cilin kryeplaku i zonës, Fejzo Duka, kishte njoftuar policinë. Sa në fshat ai aty? Po. Varej, nuk e di na fshati Sopota ne, na u thashmë për para, nuk e di na jo rrugin dhe. E banorët e punë në qendër. Ata më informuan më pasaj që vajta edhe njoftova policinë direkt. Pra, gjendja e tij shëndetësore ka qenë e rëndë? Po, shumë rëndë. I hutuar, i brasatitur komplet, gjitha. Nuk i ofruan bukë, uj, kafe, po ashtu, piru aty. Po. Ka qëndruar në një orë gjysmë sa ri policia. Gjurmët e fundit të 50 vjeçarit Luan Manche nga përmeti janë në Delvin, ku sipas proces verbalit të mbajtur më në ngushtë të vitit 2021 në policinë e Delvinës, ai ka marrë ndihmën mjekësore dhe pas verifikimit është lënë i lirë. Nga ai moment nuk dihet asgjë për fatin e tij. Kjo është historia e Luan Manches, dashurmiq, ndërkohë momenti që ne kemi trajtuar këtë histori, kanë mbritur shumë dëshmi qytetarë të ndryshëm që pretendojnë se e kanë parë Luan Manchen në jug të Shqipërisë në vende të ndryshme, madje na kanë mbritur edhe një video. Unë këtë momente do të lidhem me motrën e tij dhe e përshëndes zonjën Rafide Paja. Përshëndetje. Përshëndetje Rodeta. Jemi së bashku të dyja në këtë lidhje telefonike, nuk e di nëse ju keni marrë ndonjë informacion këto ditë, pasi kemi zhvilluar bashkë edhe emisionin këtu në Report TV. Po, asë gjikundi jo dhe ta. Ndërkohë në studi... Po? Ajo video që transmituat dje... Anë, e pe pak sekonda, po? E pash, jo dhe ta, ai ka qenë dhe në vjetor, no. Jam interesuar ka video dhe nuk është ai. Unë do të shfaqë të plot video, por ju po më konfirmoni që në atë video në pak sekonda që ne kemi shfaqur, ti e ke parë, na ke ndjekur live atë ditë dhe nuk është vllai juaj. Ndërkohë do qëndrosh në lidhje telefonike të lutem, sepse kanë mbritur 2 dëshmi dhe do i ndjekim të dyja së bashku në këto momente. Po, faleminderit. A i ka qenë bari në Konispol, pronari ka qenë nga Delvina, unë kam detur në Gramoz, kam qenë bari atje. Nga fotografit që nëzorët në emision nuk më ngjason, por mendoj se është a i. Unë një ditë qëndrova atje dhe nuk jam i sigurt nëse është a i apo jo. Unë jam nga Delvina, Astrid Ftera. Ky ka bakëti, i ka pasur në malet e Delvinës këtej vërdal. Kjo më nxiti t'ju them se mund t'jetë ai. Unë nuk e kam parë vetë me sytë e mi Luan Manchen,
Në studio ju përmendët Astrid Tozo, por në Delvin nuk ka Astrid Tozo, por ka Astrid Fterra dhe kymban Bakëti. Ju kam dërguar numrin e Ironit në telefon. Ky Ironi ka mbi 500 dhen dhe mund të mbaj me forcë Luanin aty dhe duhet shkuar fshehur azi ta gjim sepse ai Ironi ka frikë mos e gjim Luanin dhe ja marrim sepse nuk gjen dot çoban tjetër. Besoj që i dëgjove dëshmit. Po, e dëgjova edhe ta. Pra, tre qytetarë të ndryshëm na kanë orientuar të paktën, na kanë dhënë disa informacione, bëj fjalë për Delvinën, fshatrat e Delvinës, ku dyshohet se vllai juaj mund të ndodhet aty dhe punon si çoban dhe mbahet peng nga pronari i tij. Po, atë që na thanë, po, kemi bërë edhe vetë kërkime, kemi vajtur stan në stan, kemi pyetur çoban, asgjë edhe ta. Duke ditur edhe gjendjen e tij shëndetësore që ai nuk ishte i aftë, kishte probleme të shëndetit mendor, ndoshta mund të jetë vllai juaj që mund të ketë përfunduar në një fshat të Delvinës dhe punon çoban aty. Kemi kërkuar një detë, nuk kemi lënë në vend këtheja, dhe me çobanët edhe me policinë, po nuk kemi gjetur asgjë gjithani. E qarë, ndaj ne mes ditën e sot me Sollum në Fokus, historinë e vllajt tuaj me shpresën që dikush mund të na ndihmojë me informacione kush e ka parë apo kush e njeh Luan Manchen. Ndërkohë, e dashur, a ke arritur të flasësh me bashorten e Luanit, pasi kur ke qenë në këtë studio ti ke dyshuar se ajo mund ta ketë dëbuar nga shtëpia dhe ai është larguar dhe sot është i humbur për gjithë familjarët? Jo, deta asikundi, as kanë marrë, as i kemi marrë. Sepse Lindita Manche është lidhur me emisionin Pa Gjurmë për të qenë dhe unë transparente. Ajo na ka telefonuar më njëherë pasi ka parë emisionin dhe unë dua ta marr mes ditën e sotme për t'i bërë disa pyetje, me shpresën që do na japi telefonin në këtë transmetim live. Është e rëndësishme pasi personi i fundit që e ka takuar fizikisht Luan Manchen është pikërisht nusja e tij Lindita. Ndërkohë që regjia bëhet gati në këtë momente që ne ta kemi Zilen në transmetim dhe më nxirni edhe foton e Luanit, ndërkohë që bëhet gati lidhja telefonike, unë jap të dhënat e Luan Manches. Të dashur miq, mes ditën e sotme jemi në kërkim të Luan Manches, ai është 49 vjeç, vendlindja fshati Mazhan Ballaban Përmet, humbi në 6 gusht të vitit 2021 nga Përmeti. Ndërkohë, dyshohet se mund të ndodhet në Delvin, në fshatrat e Delvinës, por ende ne nuk kemi një vendodhje të saktë, qytetarë të ndryshëm na kanë telefonuar dhe na kanë treguar se... Alo, përshëndetje! Është duke rënë zilja akoma, po telefonojmë në këtë moment e Lindita Manchen. E riprovojmë dhe njerë, Linditën me shpresën që do na përgjigjet, ndërko Rafide, unë do të shfaq videon që na ka sjellë një qytetar, një video realizuar 9 vjetor të vitit kaluar, në një fshat afër Delvinës, ku dyshohet se mund jetë vllai juaj. Ju e keni parë pak sekonda, por sot do të keni mundësi ta shikoni më gjatë atë video. I lutem regjia, më shfaqni një video që dyshohet që mund të jetë Luan Manche. Në këtë video shfaqet një person dashumish, duket nga mënyra si është veshur që mund të jetë Enda Cak, ai është shfaqur në një fshat të Delvinës dhe kjo video është realizuar dhjetorin e vitit të kaluar. Qytetarë të ndryshëm na i kanë dërguar këtë video dhe pretendojnë se mund të jetë Luan Manche. Në fakt imazhi i tij nuk duket qartë në këtë video, ndërkohë që motra që kam në lidhje telefonike e ka parë disa sekonda videon dhe tregon se nuk është vllai i saj. Ndërkohë, Rafide, unë dua të them që këtë video e ka parë dhe djali i Luan Manches. Po, deta, po, kemi parë me vëmendje se i kanë hedhur gjithë dhjetor ata aparatit që donin ata. Po, në momentin që është realizuar, në dhjetor është realizuar kjo video. Po. Dhjetorin e vitit kaluar. Nuk është ai, jo, deta. Nuk është vllai juaj. Bëhet fjalë për një tjetër person që ende të rrugëve në atë fshat të Delvinës ku është xhiruar pikërisht kjo video. Po nuk jam në shtëpi për momentin, nuk po shikoj dot. Ndoshta nëpërmjet kanalit tonë YouTube mund ta shikosh pas një ore që do hidhet komplet emisioni i plot. Por e provojmë me një regjia, ju lutem numrin e Linditës.
edhe njëherë numrin e Linditës, ma ishni ato foton, sepse e konfirmoj motra që në ato pak sekonda që e ka mundur të shkruaj atë video, të regjistruar vjetorin e vitit kaluar në një fshat të Delvinës, ajo konfirmon që nuk është vëllai i saj Luan Manç, që kemi të bëjmë me një tjetër person. E provojmë edhe njëherë gruan e Luan Manç-s në një lidhje telefonike, pasi po shkojmë drejt fundit dhe më duhet të mbyll emisionin. E provojmë edhe njëherë me shpresën që Lindita do na japi telefonin. Ajo është lidhur me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë dhe ka dhënë versionin e saj. Ajo ka treguar se bashorti ka qenë me probleme të shëndetit mendor, është larguar nga shtëpia dhe drejtimi është i paditur dhe ajo s'ka pasur asnjë informacion. Ajo ka deklaruar që ka bërë një denoncim në polici dhe padyshim si ajo dhe fëmijët janë në kërkim të Luan Manç-s. Ndërkohë mua më vjen keq Rafide që ju nuk keni kontakte të mira me Linditën dhe që në momentin që vllai juaj humbi kontaktet, ju në një farë mënyrë keni shkputur kontaktet dhe me nusën, edhe me niprit e tuaj. Po, po, beta, nuk s'kemi lidhje dhe atë ditë që dolëm na jute, djali na kërcënoj, tha, pse kemi gjinjër, tha, ne po brezim për skuar, baba në tyre dhe më në pusë me kërcënoj. A, ju ka marrë djali Luani të telefon pasi ju dolëm nga studiu e emisionit Pa Gjurmë? Po, po, pse kemi gjinjër, ne po brezim, unë, mirun që janë motra, po brezim, kunatit i e që se ka borë që është njerit. Nuk përgjigjet Lindita, e fikim telefonin, ndërkohë po për çfarë pretendonte ai se ju kishit gënjur në studion e emisionit Pa Gjurmë? Po ku e di ose çfarë mendojnë ata odet apo ata po tishin të rrigull duke arritur këtu ku jam jo odet. E qartë, dhe më vjen keq që këto marrëdhënie në familjen tuaj nuk janë të mira, por rëndësishme është që ne të gjejmë Luan Manç-n me shpresën që dikush mund të ketë parë, mund të ketë informacion. Luan Manç-s dashumiq është 49 vjeç, ai ka probleme me shëndetin mendor, është larguar nga shtëpia në 6 gusht të vitit kaluar dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Nëse e shikoni, e hasni diku, jeni të lutur me njerë të lidheni me emisioni Pa Gjurmë, unë vazhdimisht i theksoj kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fix dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Ne e dashur Rafide do mbetemi bashkë në kontakt dhe dua ta mbyll me një mesazh. Po, faleminderit, po unë e dua na i pasidim që e orin në atërqyra dhe ka qërë në Delvin. Se nuk e ka i bashkë njëri, këtë alarmojnë me gjithë qytetin e gjithë familjen tonë, këtë këna ka bëra i, nuk e kemi bërë qasë njëri. E kuptoj. Me qurdër e ka mara i të qoj atire, amba më përgjithësi a i. Ju po akuzoni personi që e mori vllain tuaj dhe e çoi në Delvin, nga përmeti në Delvin, duke ditur që ai ka probleme të shëndetit mendor. Po, nuk ishte i rregull. Kush e autorizoi atje? Ku e mori urdhrin ai që e nisi? E qartë, e qartë. A është pjutur ai person? Se se kemi bërë qasë njeri. Rafide, unë të premtoj që pas emisionit, sa po të mbyll emisionin, numrat e dëshmitarve të cilët folën për emisionin Pa Gjurmë doja kaloj edhe juve, të flisni dhe ju vetë me detaje me këta qytetarë të cilët tregojnë edhe vëndet e sakta se ku e kanë parë vllain tuaj, ju jetoni në jug të Shqipërisë, mund ta keni më të lehtë për të udhëtuar në ato fshatet të Delvinës dhe të bëni verifikime së bashku me ne, me shpresën që mund të arrim sa më shpejt në gjurmët e vllait tuaj. U faleminderit që më kemi. Edhe unë të falenderoj. Faleminderit që unë. Dhe unë të falenderoj. Falenderoj që të pata në këtë lidhje telefonike. Dhe kështu dashur miq, me historinë e Luan Manç-s kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme për të ritakuar bashkë sërish nesër. Mos haroni live ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.